Do të flasim në këtë moment për zhvillimet kryesore të ditës, teksa opozita mblodhi e vetme Komisionin Hetimor Parlamentar për Shëndetësinë, ndërsa nën kryetari i këtij komisioni Plajen Dreca deklaroi se socialistët nuk ishin njoftuar për mbajtjen e një tjetër komisioni pas atij që ditën e djeshme u zhvillua me debate dhe tensione mes të dyja palëve. Për të diskutuar gjitha këto zhvillime, kam kënaqësinë të kem në një komunikim të drejtpërdrejtë antaren e këtij komisioni, deputetën socialiste zonjën Klodiana Spahiu. Zonja Spahiu, mirëmbrëma, faleminderit që jeni në Klan News. Mbrëma, besar dhe falimderit për ftesën. Ju ishit në dieni që do të kishte edhe sot një mbledhje pas gjithasaj që ndodhi ditën e djeshme te Komisioni për Shëndetësinë se patët akuza në një farë mënyrë nga pala tjetër se ju në këtë mënyrë po dëshironi që ti shtyni ose ti vononi hetimet për këtë çështje. Besar, ky komision funksionon në bazë të një ligji që është ligji për komisionet hetimore. Dhe në fakt ka qenë një vendimarrje e përbashkët e të dy forcave të mëdha politike që të kryeshin këto dy komisione hetimore në lidhje me partneritetin publik-privat në shëndetësi, në lidhje me kontrollin shëndetësor bazë dhe me projektin për sterilizimin. Dhe për hir të vërtetës ne kemi patur një mbledhje të përbashkët, dy mbledhje do të thoja më mirë, mbledhja e parë ku konstitua komisioni dhe mbledhja e dytë në të cilën ne miratuam, do të miratonim rendin e ditës dhe do të zgjidheshin ekspertët e propozuar nga majoranca dhe ekspertët e propozuar nga opozita dhe do të lihin mbledhja e radhës. Pra, rendi i ditës kishte disa pika dhe pika e fundit e rendit të ditës ishte pikërisht se kur do të lihej mbledhja e radhës me dakordsi, sepse ky komision si që dini, nuk mund të funksionoj dot vetëm me opozitën. Po. Pra, në komision kolegjal, dhe pas i kaluam tre pikat e para të rendit të ditës, pika e katërt, ku do të përcaktohej se për planin e punës që do të kishin, që do të miratonin në lidhje me planin që do të hartonin ekspertët e miratuar me votat edhe të majorancës dhe të opozitës, dhe do të lihej mbledhja e radhës. Tani, mbledhja e radhës do të ishte pikërisht një hartim i planit të punës, por një hartim që do të organizohej nga ekspertët tanë, pra eksperti i majorancës dhe eksperti i opozitës. Ndërkohë që mendoj që edhe këto ekspert, e para do të mbledhin informacione, dhe do të hartojnë planin dhe ky plan nuk mund të hartohet brenda ditës. Dhe mendoj që ajo ka qenë një pikë shumë e rëndësishme e rendit ditës, që kërkon konsensus. Dhe për këtë arsye, në pikën e fundit të renditës nuk u kërkua asnjë konsensus, por ishte një vendimarrje vetëm e kryetares së komisionit, e cila vendosi që mbledhja të bëhej të nesërme. Kështu që pra ju ishit në dieni sidoqoftë vendimarrje zonja Spahiu. Jo, vendimarrja nuk mund të jetë e kryetares, nuk mund të jetë, pra vendimarrja pra, është e dieni, po s'keni qenë dakord është ideja, po. Po jo dieni, po dienia është kur ne atë dieni e vendosim gjithë bashkë. Në qovë se do të vendosim që këj komision do të funksionoj në bazë të kushtetutës, në bazë të regulores dhe në bazë të ligjit për komisionet e timore. E qartë. Sot më pas kemi parë një njoftim tjetër që me firmat e 1/3 e antarëve të komisionit kërkojnë që të bëjnë mbledhje, por nuk e di se çfarë mbledhje mund të realizohet vetëm me antarët e opozitës, dhe si do të realizohet kuorumi i kësaj mbledhje, kur dihet shumë mirë që nuk është ky, pra ne që kur po e fillojmë të komision, po e fillojmë në një mënyrë jo të bazuar në ligj dhe jo të bazuar në rregulloren e kuvendit. E qartë. Sepse ky komision nuk funksionon si komisionet e përhershme. Dhe ne nuk duam, e para rëndësishme është që jo vetëm që ne nuk duam të pengojmë punën, por duam që ne të bëjmë një plan të detajuar, po. Ashtu si edhe opozita kërkon të bëjmë plan dhe saj, edhe ne të hartojmë një plan të orë. Zoja Spahiu, dua ndalem pak se për shkak të minutave, gjithashtu dhe të formës së komunikimit, do doja që të kishim një farë bashkëbisedimi. Pse nuk e pranuat raportin për konfliktet e interesit, opozita e akuzon majorancën pra se një pjesë e tyre duke nisur që nga nën kryetari, zotin Dreca, janë në konflikt interesi për shkak se kanë qënë avokat, përfaqësues të gjora, po kanë qënë, po themi, pale atyre që sot janë duke u hetuar. Shiko, zgjedhja e antarëve të komisionit, aty komisioni është votuar
në seancë plenare, ku janë votuar edhe emrat e anëtarëve të komisionit. Dhe komisioni hetimor nuk do të zgjasë as një ditë as dy ditë, po zgjat 4 muaj, ndoshta edhe më tepër. Kam dëgjuar në një intervistë zotin Bardhi që kërkon edhe komisione hetimore të tjera për koncesionet e tjera të shëndetësisë. Dhe rast pas rasti, sipas çështjeve që do të diskutohen, do të vendoset edhe për deklarimin e konfliktit të interesit. Por, një gjët kemi parasysh që ne kemi për detyrë që të bëjmë punën tonë që na takon se cili antar që do mund të afërmosi konfliktin e interesit, por e rëndësishme është për ne që jemi zgjedhur dhe duam që ky komision të funksionojë normalisht, sepse ky është qëllimi ynë. Por në qoftë se ne që në ditën e parë të komisionit e fillojmë vetëm me deklarata politike dhe e paragjykojmë çdo vendimarrje që do të jetë më pas të këtij komisioni, atëherë ai nuk është i komision që vazhdohet as në ligjin e komisioneve hetimore, por do të jetë vetëm një debat i ashpër politik, siç e pam edhe në mbledhjen e fundit që u realizua, edhe në daljet e mëpasme. E qartë. Unë në gjykimin tim, po, mendoj që këto kanë qenë dy projekte shumë të rëndësishme. Dhe kanë qenë projekte që kanë patur impakt direkt në shërbimin ndaj qytetarëve dhe në një shërbim shumë të rëndësishëm si çështja. Jo, janë zbatuar si duhet të projekte, se dakord impakti, po janë zbatuar si duhet, është pyetja edhe për çfarë do të hetohet nga komisioni, zonja Spahiu. Patjetër, po komisioni do të hetojë çdo detaj se si ka shkuar projekti, edhe se çfarë është përfituar nga projekti, sepse ne kur e kemi votuar në 2015-ën, në 2014-ën, të paktën kontrollin shëndetësor bazë, jemi nisur edhe në disa faktorë shumë të rëndësishëm që kishin goxhat mungesa në sektorin primar, në sektorin parësor shëndetësor. Dhe mbi të gjitha sot ne kemi raporte të rëndësishme, të cilat janë pikërisht përgatitur nga të dhënat që janë përftuar nga gjithë këto vite në të cilat ka funksionuar kontrolli shëndetësor bazë. Dhe nuk duhet harrojmë një gjë të rëndësishme, që parandalimi është shumë herë më i rëndësishëm se sa mjekimi, sepse janë kosto të prologaritura jo vetëm nga ne, sepse këto janë projekte që nuk e bëjmë ne për herë të parë. Por në qoftë se ti frenon smundjet jo të transmetueshme, siç janë hipertensioni, diabeti, janë rritur në një shkallë shumë të rëndësishme dhe kostoja financiare shumë e lartë, përveç edhe kostos sociale. E qartë, zonja Spahiu. Përfitimi ekonomik dhe përfitimi i jetëve, i viteve të jetës të shpëtuar, janë jo pak, po janë 5.000 vite jetë të shpëtuara, vetëm nga projekti në sajtë të parandalimit të smundjes. E qartë, zonja Spahiu. Jo, dakord, thjesht ideja se për shkak të minutave jo të shumë që kemi në dispozicion, do t'ju pyes edhe për një çështje tjetër. Reforma zgjedhore në dorë të grupit të dialogu. Çfarë pritet ndodh me mënyrën se si shqiptarët do të votojnë në vitin 2025, duke referuar edhe faktit se ka dy vendime gjykatës kushtetuese, të cilat thonë pra që edhe për votën e emigrantëve, edhe për Hersin duhet të merren vendime të tjera nga parlamentin dhe nga politika në Shqipëri, ndryshe nga ato të vitit 2021. Shiko, sistemi aktual që kemi është funksional, por pa tjetër që ka nevoj për kalibrimet të ndryshme dhe të vazhdushme. Në vendimin e gjykatës kushtetuese tashmë ne gjithë e dim që listat janë plotësisht të hapura. Dhe unë besoj që reforma zgjedhore do të ecë përpara, padyshim me gjitha rekomandimet e OSBE Odirit, dhe në këto rekomandime nuk është thruar ndonjëherë çështja e ndryshimit të sistemit. Jo, është ky ndryshimi i sistemit në fakt është vullnet politik dhe është vullnet politik i palëve të përfshira. Kështu që mendoj që kodi zgjedhor që kemi aktualisht është brenda të gjithë standardeve. Sa më shpejt të filloj puna, aq më mirë do të jetë që ne të pasqyrojmë të gjitha rekomandimet që ka lënë ose bëjë Odiri, që në fund fundit të kemi zgjedhje sipas standardeve. Dhe kjo do jetë përpjekja them që në faktën edhe në këtë komision, si që nuk pëndodhë në komisionin e timor, të faktën në komisionin reformës zgjedhore, të ketë një frymë bashkëpunimi, në mënyrë që të mbarojnë zgjedhjet, të mos themi që gabuam këtu ose gabuam aty, ose kur të dalë ai raporti nga OSBE Odiri, të jetë një raport sa më i saktë dhe i bazuar në standardet
që kërkohen për zgjedhje. Zëja Spahiu, më lejoni t'ju bëj edhe një pyetje të fundit për ngritjen e komisionit për dezinformimin që është pranuar nga konferenca kryetarëve, kundërshtohet nga opozita, po ndërkohë nga ana tjetër kemi edhe një letër që Lindita Nikolaj ka dërguar Departamentit Amerikan të Shtetit për ndihmën e ekspertëve amerikan në këtë çështje. Do ju lutesha me 2 minuta bashkë informacion sa keni përpara se ta mbyllim çfarë është ky komision dhe për ata që e kanë parë si një cenim të fjalës së lirë. Si qëndron e vërteta? Shiko, për i vërtetë Shqipëria nuk është imune ndaj ndërhyrjeve të huaja dhe në fakt të ditë unë kam dëgjuar shumë transformime që po i bëhen krijimit të një komisioni të posaçëm parlamentar për dezinformimin. Sepse ne nuk mund të jemi ndryshe nga vendet e tjera, përderisa është një komision që në Parlamentin Evropian ka që në 2020-ën që është ngritur dhe tregon që padyshim që kemi dhe ne shumë nevojë që të mos ndërhyjmë, mos kemi ndërhyrje të huaja dezinformuese. Dhe s'kemi pse ta analizojmë ose ta pseudo-argumentojmë që është një komision që po ngrihet për të frenuar ose për të frenuar fjalën e lirë ose për të censuruar fjalën e lirë. Unë do të thoja që kemi dhe ne disa detyrime. Ju përmendët zonjë Nikola e cila ishtë drejtuar sot Departamentit Amerikan të Shtetit, sepse ne nuk kemi një eksperiencë të tillë dhe besoj që do të jetë shumë i vlefshëm bashkëpunimi. Padyshim që kjo rrjedh edhe nga angazhimi i Shqipërisë nga memorandumi i mirëkuptimit i shkurtit të 2024-s. Kështu që ne besoj që edhe opozita sot në konferencën e kryetarëve nuk ka qenë kundër, nuk besoj se në daljen e saj kryetarja e Komisionit Medias e cilësoi që ndoshta kanë kërkuar kohë për të menduar, por nuk duhet harrojmë që ne duhet jemi të gjithë institucionet duhet jemi sa më të mbrojtura nga ky dezinformim i huaj dhe sa më i fortë bashkëpunimi ynë tjetër si me Departamentin Amerikan të Shtetit dhe me Parlamentin Evropian në lidhje me frenimin e këtij dezinformimi, aq më mirë është për ne. E qartë. Zëja Spahiu, shumë faleminderit për këtë minuta që gjetët me ne. Shpresojmë që bisedën tjetër në studio pak më gjatë dhe për më shumë çështje. Faleminderit. Faleminderit shumë Besar. Shumë faleminderit. Faleminderit. Ishim me deputetën e Partisë Socialiste me zonjën Klodiana Spahiu, teksa pas pak çastësh më bashkohet në studio kreu i Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar, zoti Fidel Ylli, që ndroni në Klan News.